E, demokrat, demokrat, nipi dajës. Ngom, a t'ka punu rruga? Ha? Mirë o djali, o Haxhi Basri, po shka pe vezi një mirë po shropt, ai. Mos më gjallë, që ma gojë. Demokrat, që me dojnë? Prishtina o që kjo, tash kena ardhë në Prishtinë. Nëntori edhe unë kem punë, ti dush me na prit, se kursi xhudos çelet mas një ore, në ora 5! Pse be murë, mo Haxhi Basri, veç telashe pasha robt. Mos më gjallë, qysh telashe be nëntor? Po, ta ipi mu ka tek, unë e kom edhe nip, e kom djalë të motrës, shka me bo me pas mundësi, kisha majtë shpinë. Edhe mos më gjallë ti e ki djalë të hallës. Hajvani, edhe ti e kon likur ti njëherë. Unë likur tina? She, të forma pa lidhe, o Haxhi Basri, ku e din ma kush ka o xhudo, kush ja ka mush menën këtij, a? Kush po ku e di shka o xhudo, a di çfarë takati ka? Demokrat kallzoj nëntorit që kishte zu biki njëherë me i grusht. O, Haxhi Basri, veç pak, shu një, demo më shili veç veç pak, ka dal. Haxhi Basri, që ka me bo ma kjo dy në ora 5, me bo na pa Jamesi pa shroft e myt molotov. Po e nëntor e myt molotov, e marrë në zyrë, rinë qëty pak, djes ta krym punën, mase e kapim djalin e çojmë xhudo, që i pëlqen trenerit mirë, që s'i pëlqen punë e madhe, kapim kadetin, kerrin, edhe shkojmë Suharekë. Bujt madhe dhe ti. O Haxhi Basri, veç pak. Demo, qysh apo thom, rri qëtu në kerr, që ku po ta lo një stobi flips, pot, rri qëtu, kur ta kryj punën na vin marrim, ma kryj, që. Qy magari, qy magari, sho po doket me ky qen ty ja? Qy hajvani, demokrat, hesti me dajën mos e ngoj lopën. Ja, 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 aber ja, Helmut. Stimmt. Ja, okay. Oh, Herr Helmut, Sie können Albanisch? Po, po, mund të vini kur të doni. Sot? Aber, okay. Ju mirëpresim. Ok, tschüss. Kush ke? O, na u qinë. Kë Helmuti për një gazetari Zeitungut. Ku? Pse bre po rren? Ngom Xhemajl, ose kallzom të vërtetën ose për një me kom që qëta shtu para myshterive ja nisi t'bërtas. Shko ki mëre po Helmuti mëre ke, u jema. Po jema i mirë vëlla që do ditë, hiç si e kam jep shejat mira. Ngom Xhemajl, bona niva që je tu i shkrujt naj femnës mbrapa shpinës tem, Në të bre t'mys, o, ta mushi ka dhe në cit ta mushi. Në gjumë ta lëshoj plinin, a more vesh Xhemajl. O, qok, shdori, ka dole, që të sovë, që ki, që e të ranë u më e lë, që ka jem, Helmuti më rem thirrit, ka të zova, po që kape telefoni këshëre? Qek ma be këtë telefon. Zemër, po ka dale, lë, që të sovë. Mos më prek. Të kom pa n'ondërr që po më tradhton. E, lë, që ka një n'ondërr. E desha që diçka ka. E shi n'ondërr, e hajde thima në zhgondër, a? Po jo, pra zemër, po ku tradhton ty, Xhemali, o shpirt. Kush o Adele? Kush? Adele. Parë prom në gjumë dy herë përmende. Adele, Adele. E lë, çka Adele është kjo prokurorja e krimeve ekonomike që ajo kur të më del në ondërr mu më janis më djersit, apo merr vesh. Kush është ajo? Sa të mos e të mos e bë budall. Ku tradhton ty Xhemali, lësh, po. Ah. Kujdes Xhemajl, je nën vëzhgim, edhe shumë seriozisht e kam. Këtë, këtë, ku po shkon ti? Në banak kom punë. Hajde, ulu, shtë, ulu, veç pak. Pse ti mu nuk më ka kallzu Xhemalit si ke kallzu që e ki emnin Emine? Ku e more vesh ti? E mora vesh. Po aty e po është në letër në ftem që aty në kulet, po kallzëm ti mu, pse më mrrej? Pse mos me kallzu Emine? Se more me të rrejt, po nuk, nuk u qelë muhabeti, se... nuk u qelë muhabeti. Po që ku më qelë muhabeti? Po ma mirë dita, unë jam Xhemali, mirë dita, unë jam Eminja. Që ka s'ka këtu? Qa ka? Ani dhe mire, kom kompleks. Shka ju më gjako lidhe që e ki Emine, qërone, emni Xhemajl edhe që ku kum rri. Në, po dhe ti ki nofkë. Po, ne kam ato, e kam Jamesin për këta të hujtë, mos mi ura nofla, e ke po kur duhen me më thirrë. Du, djevu, jam bo të maj. Veç pak, veç pak. Çka lypshe ti në kuletën teme? Kush bën kuletë unë? Ti, në kuletën teme, çka lypshe? Kuletën më në sype, kul... U, u, jo, jo, pre zemër aty veç, aty në atë kartelin që ta kum dhonë me m'ble senin gjirafa mall. E veç, e ti, ti ishe konë tu fjet, e veç shkova e mora trap, se mu desht me këshyrë, a u kry një pagesë, edhe kur gjë, veç ta kum kthy, apet, kuletë, qashtu ku konë? Pse? A ja bleve unazën Adelës, po? Më jo, më zëmë, më jo, bre, lushk, veç e mora kartelën, kum pas me këshyra u kry qajo pagesë, kum porosit do pllaka, edhe u kry që kaq, ta ktheva në vend, po që e bo, që shtu që e nëzë, ngëm, ngëm se tash kena punë serioze, ti ki të ki një qinë përgjegjësi, lushk, qëre, po vjen tash kjo Helmuti, vjen aty na këshyr, edhe qëre, aj vjen e interviston ata, ti shkoj ju thun atyne, po gabon, po m'del dikush para kamere, përveç Lulës edhe Ibrahimit, Më bo dikush tjetër, më mos aty ka, ka kamera. Kap qino, ka puc, këpuc, gjuj, gur, çka gjojsh për vi, shisha. Mos mi le, më mos ka kamera, apo Nina del. Ku ka për Kush, kush? Emine, Emine zemër, kur gjaje veç që rëshitë. Je tu më tradhtu! Jo bre shpirt se pa hirin dulë se ti e përmene tani. O, Emi, ad, o, Emine! Ata u dreqit. E bro, e bro nga, nga kështu qëre, unë e për nja dy orë shkoj, kam një punë me njonin të Eco House që aty, po masanej ta çoj ty një location, kena mu taku me një vend, me të kallzu diçka. Hajt, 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 s'ka masanej të kallzoj, bro. Hajde. Demokrat, a i mërzit me dojën? A dush, a i vorë? Ha? Që, a i vorë? S'dush, a? A dush? Fafarona! Qy, qy, fa fafarona? Super janë ekstra këto të mira. Herkulesi kur ka hongër e ka shtamu hekrin me qëto. O, ka me të bo daja kampion xhudos. Këtë Kosova ka me të gjo. A dush me mujtë Majlindën? Hm? O, Haxhi Basri, apo të ngon lesi? Ti më ndynë bajar këta, magare. Haxhi Basri, të kom thonë 100 herë, këto do të me qu një kontroll teknik. Këto na do të me qu te veterinari, to na shime nxjerr qytet pa maskë. Dil përjashta po të thomë se ta ndrydhi vetllën, ta ndrydhi magare. Qyr, qyr. U, ke pru drua, shtini. Mirënjohje për nëntor e qonin. Mirënjohje, magare. Hajde një mut. Ngom, ma ka thonë doktori te Ilria Dent se është hera fundit kur më shku, nuk kom kajt as nuk u bë panik. Pasha robt. Që o, o demokrat, çka po rrisha dy badjava? Çu hec kape këto që e gepek atje, hec çu. Magar. Herkulesi. Po, hajde një të marrë. Ku, ku, po shkoj pe çoj vet. Hiç mos i thom ti si gjino. Ha, qe? Që që, uuu, po e mirë, që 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 rëshet ka sa mirë. A, va, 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 që tu, ja, ja, që qito, që qito, që moj qito, po, u, që çfarë ngjyre. Po, këshëre, këshëri këto dyja si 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 torte. Këto në tore e trulloni, pasha familje më javnu aty të të na i thënë dhëmë tu. Gjoja, gjoja, që qito pi morëm, edhe, që edhe qito. Pa, rap. Po si ti kena prua, Xhemal? Se mi keni prua? Po. Shumë mi keni prua, jo, jo. Fa pruni më ty, unë pllakat e mia i ke po ti mas pari, si ke po. A disa të vjetra janë. Po du mi hjek ato komplet, rak, edhe me të shtre komplet pllaka që si treja. Poshtë plafoni mirë, bile edhe muret shtonash. Rap, ha, po t'ja fu, po t'ja futëm edhe nalt, po të vizllojmë krejt, edhe te dritaret. Krejt pllaka, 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 pllaka në të naun. Qashtu, që edhe qëto, hm? Qashtu. Po dhe këto ti kena pru. Që ku be mi keni pru ju mu këto? Kush i ka pru? Une. Ti i ke prua? Ku i ke pru? Unë i kum lonë në ambasadë që aty ja kum dorëzu një farë nëntorit. Oh. U, qa pas ke bo, djol? Ku? Ku? A di shok e punë? Me ja dorëzu nëntorit është sikur me marrë një pjatë madhe, me qitë një biftek, i nxehtë, i rreshkt, edhe me t'ja qitë do perime ona, shta krak do kompira, ha, do patligjona, do sene, do karrota t'leta, ha, edhe me te marrë do krypa si të pembe t'Himalaje, se a gjumë për mi. Ha, trak, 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 e ndreq mirë, era e mirë, pak orez aty, edhe tamon bohesh gati me hangër. Rrap dritaren e çelet e që në të fërfllon jashtë. Frup, rrap e mshel. Qashtu. E, s'e di unë aty. Ai më tha lëshoj qëtu, unë e lëshova. Po jo, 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 ti ju s'keni faj hiç. Jo, ju fajet e ju nuk është hiç, fajet e na. Po kallzom ti mu ku janë pllakat e korridorit. Qe që kënej janë ato. Qe ne? Hajde. Ha. Që, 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 që. Qëtu, a? Ah, që lu, çka jam që plo. Uuu, qëto pe morëm, në? Moje qëto? Qërë, që. Që, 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 që. Ah, që edhe qëto, qëto, me pa du mi marrë, krej. Mere qëto, që edhe kam edhe. O, qëre kjo, shko, ku, që çfarë shitse. Ha! Qëre, ljushk, ljushk, ljushk. E, që kjo çka u bo, ka ronë të ka qa u bo? Jo bre, këto janë pllaka për poshtë, veç janë pa ngjitës. Qysh pa ngjitës veç i lëshon, a? Po veç i lëshojnë poshtë. Po, që, qëto, pe du mi marrë, me qëto. Hajde. Le se na t'i bim. Veç zgjedhe ti çfarë po don. Ha. Usi, ku kam pak trona? Hani, qëto mi porositni, mi merrni. Edhe ti mu, që shka bën? Qato pllaka që i kom unë atje? Edhe qëto ti ma bën një koktel të mirë, po ma një përzimje, le të më vinë krejt. Edhe, po t'i qepojmë, po të ndreqim aty, po të bojmë vizlim krejt. Shkova tash une. Ku po shkon o Xhevë? O shkova, Të nxonë në turin se e kom grushtin e mbledh qështu. Ha? Hajde, ika. U bana gati, shkova, ja nisa me prit, u vonu, meta unë si copë muti. Po, kush t'la, Ibra? Qysh bre Ibra Liritja, ke tu m'ngu a s'ke tu m'ngu? Për drenin jam tu folë. Ka... A, ky instruktori, po, Instruktori i jogës, qaj. Po, po, tani, Se na, ai më thirrë dhe la me dalë edhe nejse mo. Shkova une, Dola jashtë, ja nisi me ra shi, mu prishën flokët, u bona si si helaq u bona, katastrofë, nuk u këqyrsha, po nejse. Erdh ai tipi, kur erdh ai në trenerka, unë si budallicë kisha vesh fustan shkurt, po t'ishin dorë. Mos më thuj që në trenerka u. Trenerka, dhe si boss. Nejse. Tani sen. Jo, Ja qysh se, tash s'po marr vesh, a, a dul n'darkë a jo? O, dolëm bre Liri, dolëm, po më qenë një farë kësi vene, a din ku rrinë burra, veç burra Po. kish aty, që pin birra kësi ka gjys litërshe, që janë, qasi, Mos më thuj që qatje t'ka çue. qatje më çoi, krejt burra, hinëm mrena, nejse, Po. 11 burra, dreni 12, i krejt sytë ka unë më Po këqyrshin. mjera, unë e mjera. Edhe, kur ulëm aja nisi që aty. Qyre ti mi trashka ato buzë. Ha, A din, qyre ti se mu po më pëlqen, po unë nuk e di se unë jam, kom qef me kon free, s'di çka, hajde të provojna. Çka mëri me, me të provu ty, a? Po se më ke sot gjëk. Qede? Po shurdhoft. Qede? Po do Edhe ma nejse, tu najt, tu najt, tu s'di çka, ja nisëm me fol, veç Po. ku kcej pi temës, tha, hajde tha, po shkojmë hotel. Mo, Po, moj shëndoti, po. lule Po. ishalla në takimin e parë. Takimin e parë. Edhe u bona unë që aty nervoz, lujta pi meve, kapa ajronin i qiva në në ftyrë. Në mea! Mos kesh more. Aj, lule, ja veç paramenova me pas pas, naj burake me të ngjyje Ani, ani, ty kesh, ti kesh, ani, ani. Unë Ti fal, burrat unë nuk fal qyshin dhe- ti kesh. Jo, Unë fal, bes- unë ani, fal okej, dhe okej. vazhdo, hajde, Jo, bes, hajde. po vazhdoj se je... Hajde fal, babës, Po, pa s'po të du me drejqi. fol, hec. Fol mëre? Për çka erdha këtu? Edhe sen, tani u çova, unë u nervozova, nejse, kapa e thira taksibekin, shkova në shtëpi dhe ja nisa me kajt gjithë natën. Ja nise me kajt, ha? Po. E, po mirë ta ka bo. Qe, tu thonë? Qashtu mirë ta ka bo. Qysh më në mirë ta Atë ka ka bo? thonë liria. Atë ka thonë që ki me metë se qyqe në Le, rem, le, veç por le. që po jetë që ka të shpejt. Kur metë si kom shti. Le, A, be, ja po, lule, se veç një Ibrahimi sa ke hije ti në gjyna. Bëllë. Po, ma si s'ka qu naj qësh e me të rreh me të bo ple. Qyqe, qyqe. A i mëre tu e një vetën që Jo, e tu folë qysh mëre më As një mre? zo. Po qysh? As një zo, pa tham. Ta, edhe që e kryet kur flet me mue. Lule që e kryet. Qashtu, drita synit më më këqyr. Ki morati hënëz në fjalë të lirisë të keqe. A din kur? Kur t'jesh në shok sup, e kur të nish atë aparatin të bo pip, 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 e të lëpsh ibrën, e s'ka mo ibër. Krejt që ka me pas, jënë do aparata, jënë do kablla, jënë do rabota dhe do doktor që atje të fjet. E shko qaj, më shmi qu prej gjumit, që hajde prejem ku, ku e ma thulti. Hajde. Shumë bre e shtrig, shumë shtrigje, veç fshisa që të mungon. Për veti jam. Po nejse dhe fshisën e ki ti me. Kush s'e ngon lirinë e keqe, e ngon njerkën, qashtu kanë thonë. Ani de, po kadalë se hala s'u kry. Sot gjithë ditën më ka shkru. Ka kërku falje, më qeke zemra, më qeke ylla, më qeke bume, gjithçka më qeke. Edhe? Edhe më tha hajde po dalim, edhe la me dal. Qysh e la me dale? Po, e la me dal. Po dalshin, sy dalshin, po cëllë na faki shekon. Hm. Could you please uh, tell us about your experience here? Çka po thot? Fol diçka për përvojat tuaja. Uh, unë një herë jam kon Turqi me Efesus, kërku që i tërhiq. What did he say? Nothing. No. Uh, fol diçka në përgjithësi për përvojat në ambasadë. Aha, kështu, unë konkretisht, pse edhe personalisht nuk jam kompetent me ku të kirash. Mu dok, më fal. Qërë, veç pak. Unë nuk jam kompetent me fol për këto punë se pasha vje shefi mi qi gopdak, më shumë për betoni. Shajtë e lojme. A punë një për fillimit? What? He's saying, can you do that once again from the beginning? Oh yeah, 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 absolutely. Let's yeah, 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 let's do that. Yeah, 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 yeah. Hajnë e lojmë. U kry. Emine, Fol. a është të dhona i kush intervistë? Ibrahimi duhet më konë. Ibrahimi sa ato, Ibrahimi jo me mu. Ani Lulja pra. Siguro që jo Lulja se ta kalli ambasadën bashkë me kafeq. Po dhe po, pse a mos po më thirr me më thonë që më dona? Alo, alo. James. Ku që... Fol, diçka mu... Up. Njet, njet, njet. Xhemaj. Lule ngom. Shko me njëherë me dhonë intervistë në ambasadë se harrova krejt Jamesin pa thonë që kanë ardhur të huj, mm -hmm. pas ka dalë krejt për mendve. Edhe mos gaboni me lonë në turi me shkritu nëjse. Jo, valla, nuk jam për intervistë, o qërë që që jam bo. Në kontratë e ki, nuk më intereson. E be fëmijën e nanës, do më na bo kare, do më na bo. Mos ta i bro? Jo, veç pak. Qetësi, se ki renin. Ha? Që? Kur gjebra, që? E, gati? Surprise! Hajde. Mosha. E mosha bro. Just a second. He, e bro. E ke... Kështu o ti? Qa kum bo? A ke lyp moshën? Qe ku e kije? Po, po, e kom lyp po ti, Xhemal, po... Që ki bo mëre kështu, që... Po, qa kum bo? Qetësi bre? Vojt, vojt. Që po e më mo, be Xhemal, mo, be Xhemal, se nuk bën qështu, nuk o dash be qështu. Ti bro, po është familje që po do ti, ti a po mënyrë që Rusia të vjen me qef për Rusisë, a? Po, po, le be se me qef, le se për lëke pas e bo, ja, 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 Po, Xhemal. qe, qe shqiptari? Ku e Qe gjetë, shqiptari? Allah ile, ku e gjetë? Po ti ti ku është shqiptari, kurrë i knash nuk është. Po ti a e ke lyp moshën, qe ku e kije? E çka me bo unë me ta? Që më me bo, po, zotën, po do, a mos mos më don ti me ta pru me dovak ty këto? Jo. Po, ja, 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 Xhemal, ja, Xhemal, le, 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 Allah ile. Qysh be le? Qysh be le? Just a second. Hej, qetësi be? Silencio. Hej, Ngë. Xhemal. Ha. Ku e gjeta, Allah ile? Me që ku e gjeta në Skenderaj, që aty të shit shtalba. Po s'me gjetë në Rusi e gjeta e bro. Po, pe di be në Rusi, po qysh në Rusi, ja, çka ke boa? Shakum, o, e bro, ngam. Pasha familjen, kap hiq ma peqituit, se di çka kum... Jo, jo, s'kom ku e qajën e, Xhemal. E bro, e di mërë sa pare më ka kushtu me pru këto që me qato pare, unë i katilin e kisha pru këto. Jo, vallaj, në shpisë unë e që. Shpisë, ti Xhemal, qa mi thonë Po, shpisë? ti do shtek qes. Unë shtek qes, qajnë koretin nuk e kam. Ka bësh ka dush me to, vetë e ke lyp, gjoja qorën. Hesta, se ku më marrë peleti. Një si punë kam. O, veç pak, veç pak, a më në kthen në Rusi? Me kthy në Rusi? Jo, po, jo na e kthejmë në Rusi këto, po, po, veç na i kthejnë Rusët gojt për mas, trek. Jo, nuk bën hiç. Ose po bëdoll. Jo, nuk bën. Goj, bro, Jo, nuk bën. Ha. qërbe, nga mu. Hmm. Kap me reqikën, Po. që janë shpe, mos ja ka dhe në ujë dhe vakt. Mos e ka më mirë, mirë, u e le pra vëllet e ka dal ka dole. Ka hjeki, pra edhe që ka hjek, e kum pru në për cisterna, në për kamiona, frigorifer kam jetë dy ditë, a shok jam i kishtë lonë frigoriferin dhezë. Jo, se janë një këty në për frigorifer këta ftof në Rusi janë mësua, po? Po, po, ama ja, bre, e bro, gat ka nejt, apo merr vesh, ka hjek qika, mere, qëre, gëm se tu po, tu bo, mas pori, e mësan, e ndi, thuja naj fjalë të mirë rusisht, hena të fjali u lip naj sen, pse e me qitë naj ren flije, pse e me qitë naj çaj, ka dal ka dale, tu po, tu bo, ku vesh, kur të pash krye javë ti, e sheh këto me minil të kuq tu ta udhëheq dasmën, rëk, rëk, jesa, jesa, kënaqni. Po, që... Ha? Po, po, jo be Xhemali, mos e bëj, jo s'di vallajn çka me bo me të. Po të kallzoj që të kap e kthej apo çka dush. Ibrahim, që çka pa tam. Ka pesë ma pejtuit, kam më marr peleti, nuk nuk kam nuk kam unë këtu shtek që e mojtë në ditën s'kam fakt. Hec mos më bësi majmun. Kape, ti anina. Hec. Shtyje. Hajde. Hajde mosha. Mosha. Ja pjaçat lul dreshit e hum. So what you're saying is that Kosovo doesn't need a visa uh, liberalization. Is that what you're saying? Shka po thot? Po thuni që Kosovës nuk i duhet liberalizimi. Jo, nuk i duhet, nuk ka nevojë Kosova për liberalizim të vizave, nuk na vy se shka bojmë asë në na, mesim pa punë këtu, e, kështu bare ma mirë e marrim ka një 60 eurosh, masi ka një 23 euro për shërbimet e ambasadës tonë, se i kena ambasadën tona këtu, masi e këtu naj, aty këtu naj fotografim biometrik, jo 50 cent naj fotokopje, jo ku parkingi, jo ajo, jo më thash, jo më sthesh, shka më tha, më tha, thot, thot, thush, thot. Uh, so, uh, Thank you uh, very much. Um, but do you think that you're doing a, a, a service to, to your country? A po, këtë ambasadë ka bu Xhemali, na punojmë këtu, në, më doket se kuptova dhe fort mirë sa ma boni pyetjen, po... Po thot, po, a i keni bo jo hajër këtij veni? A po shumë. Po, këtij veni t'i kena bo hajër shumë, se na me qëllim i refuzojmë vizat, për mos me dalë rinia për jashtë. Me qëllim i marrim këtu, masi ata përtojnë për fillimit mi bo dokumentet, aplikacionet për fillimit, edhe ma... Të ku reja? Mos po panikësh pak, kurgjo, reja, reja. Asgjo, asgjo, është fotografia biometrik, edhe i nolim në me qëllim këtu krejt këta rinin, se ato pare mesin Kosovë, pare nuk shkojnë për jashtë, edhe nuk shkojnë për pufa, se pufi o gjo, ku ku thash puf, për e nali se s'bon shkojnë fëmija puf për mena. What did you say? Unë të qaj të bo. Që po rri? Ku është gazetari? Gazetari, cili, ky e muti ja? Qaj që uarë më në marrë intervistë, ku po, është? Basria po jep intervistë. Basria është tu dhonë intervista? Pse more keni lonë Basrin me dhonë intervista, jeni normal? Pse ma shako dhe unë dhashë intervistë? Bile edhe pak, po pret demokrati me dhonë intervistë. Sorry, uh, sorry for being late. Uh, my name is Flower. Lirie, pa, pa qëtë. Ha, që Ulu qëtë, ulu qëtë. Ha, se një qënë me punë e kam. Lirie, be, në të qysh. As, po mi e pak si rëndë, s'po di qysh më ta thonë, diçka në farë. Më ma thonë? Po. Po të thuja, Xhemal, po me diti qysh jam lazë. Ja, ja, Lirie, Thuje, po, qete. Ema, diçka nuk, nuk, po, Ema? po, bre, diçka Lirie, diçka Ema më fort më ka katri, diçka s'po muje, s'po di çka i bëj. Ani, qa po më kallëzo mue, po ma një fort. Allah hile Lirie, mos ma lujt, ti mu drenushën e plagosën. Po kap ti një mëm diçka, bëni që shikini jo ato senet që, që shtini ata thejt nër tepe me kime, që si një vrut që gjuni me plën, që qkrini zhiva, çka bën? Ka bën atë qysh motra një mëm edhe ftof ma, se fort nuk ka katrit. O, Xhemale, hmm. Reshet të pan atje, shpejt të paska bo bajat? Ja, mm. ja, s'mu ka bo bre bajat, nuk është aty, po... Ua, diqysh femna si t'ja nisë ma lyp kartelën, ma lyp pinin, diqysh fort më vjen një farë s'vedi. Edhe, a po din, me të thonë, si t'ja nisë me të vetë ku, ku ke, çka bone, me kënë ke, a po din, çka kjo ki me këtu, e ku na është, ja, pse, ja çoje, ja çoje ato të shullës nalt, ja ule poshtë, ja lëshoje ujën, apo më vesh si farë sene, nuk më don, sa e do biznesin, edhe diqysh, Me më shti bre, që lirije, unë jam zog i lirë, nuk kom qef me më shti komp me një këpucë. O, Xhemal, nga se i hine llugav, nga, si e mërë për kësa farë punësh, çka ko me mësit nue, me bo bashkim, me bo dy, dy një qift bashkë, mu dasht, më thirë mu, a për kësa farë punësh ke ngatruar person, po të kallëzoj, s'mirna une me kësi sene. Sa liri? Sa çka? Sa pare liri se një unë e ty. Ti me desht edhe paret me ta qit përpara, i sheh dy qena, ti që nxinën pis, ti ndon qata. Po kallzom, hajde. Vjen momenti flasum edhe për pare. Leti. Hej, Liri, ngam, ngam. A ka ardhë ta Gjermënd, ai gazetari? Po mërë diçka nëntori me Basrin, po inqizojnë filma, apo inqizojnë gëzuar me Schengen, a se di që atje janë. Ku ja qiva nonën nëntori, a, o, ku, ku Liri qëre, ngam, kryma ti qëtë punë. Po ka dalë, veç të flasum. Hajde, ja, ja, se ikëm ne. O, o, Xhemal! Nonën. Oh, good. Take some footages of the place. Um, excuse me, sir. Can I give interview now? Oh, Please. we, uh, we are completely done. It's finished. No, maybe I can add something important Oh, no, about no, no. our. Th- I I have everything. We filmed it. Please, done. sir, it's No, really thanks, important. Thanks, thanks. I appreciate it. Bye, Okay, bye, okay. bye. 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 Ca lule? Shka bona për jollë, shka joa, që sheja. Nëntor, ti ma mirë e ki me ik. Ti bashkë me mu mu zhduk dika. Pse ma për shka? Me bo me marrë vesh Xhemali që ke dhënë intervistë, di çka ka me na bo. Urë këshe po boj mirë, po po vjen ai vetë në unë intervistë. Punë e madhe. Po e pasha rob. Kama, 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 E, Shumë Xhemali. Hajde, ja vjen të kam të kallzu diçka që aty. Ja se mi qish gopë dajak. E, ja, hajde, hajde, jo, kam të thonë karamela. Ja s'po du muaj për veti. E, shoma, lule, veç pak. Hajde, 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 ta qiva në unë. Hajde, kire. Hajde, ha? Veshët galice, veç edhe një dy llafe shqip edhe kur në rëtake s'kisha shti. What? Nothing, nothing. Uh, you look like duck. Really? No, no, duck, quack, quack, quack. Duck is heroin, shota. Dy veta, pla. uh, and and, and uh, I'm sorry about James. He treat you as hostage, no, as uh, hostage, but I really like you. You want to stay? Do you want to stay? Yes, I can stay. I love Kosovo. No Kosovo, Kosova. Kosova. Eh, edhe don't, you don't speak uh, Russia here. Rusha. Se po na i qerop na i kush këtu muaj. What? Nothing, I teach you Albanian. E, kështu, do you want to visit Drenica? No, it's dangerous. No, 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 dangerous Drenica. Drenica come in Pristina, complete, total. Drenica, it's a muze, no danger. Okay. E, qashtu. E më do pak, së. Një mësu ju me të ftoft atje, po marrë o këtu pak, qashtu. Oh! Oh, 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 pa shërpt. A të kum thonë, mos me bo diçka pa tonën. O, më falë, pa shërpt, s'boj më kur, më falë qef. Rime, a? Që shto e thëshe edhe... Oh! O, ku, ku, o, kja, a, a, me! Ku bre qit lirin e keqe, nuk ka bre Xhemali për tyje? Pse s'do me të marrë vesh ajo kry? Jo, për ty është. Edhe kush të tha more ty që ti mundesh me mu përzi n'jetë? Me kon dala, me kon foli, a... A, a po i kqyr punët e tua? Hajt! Nga mëri, pse më i s'pe zgjedh nëntorin, a i ke pa çfarë djali i mirë. Tani edhe jeni macanika. Ai Xhemalin kur po të shoh me të besa po më vje, ti qysh si mënim po më vje me kthy, çfarë ti ja se ti. E ke, ha. Apo, apo hec mi, mi kry punët e tua, hajt! Ma me shoqja shoqës, naj llaf të mirë do të m'ja thonë, unë për të mirën tonë e kam. A keni najsen për Xhemalin, a? A? Fol çka keni? A keni najsen për Xhemalin, a? Pa ja ti, m... Gjinja po kanë qef po flasin, a e, s'do me thonë që që ashtu, po pa thojnë do që ashtu për një dhe me kjesë është i rahatshëm, jo, ne, jo, nëse se di, jo, na, dhe veç qështu me do llafe. Ja, kom qi nonën që tash. Majmun, për dy minuta me mu vizatu në kafeq. Alo, Ema? Hu, ma msheli. Liri, po pse bre bir? Po atë kom thonë me ma hjek qafe, apo do me ma qelë shpinën n'varr? Po, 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 vlla, po, po, vlla, hajt se, po, po, ani, hajt mos harxhit, se që, tash vite shpia flasim, po, po, rregullohet krejt kjo ndreqet me sanin, hajt, se, boci. Kush? Vllavi i madh. Po që su met, kuna me ja lon një punë. Qa kem të bo shtu na? Qa kem të bo shtu? Ke të mrej që plaka bëllë, vë shef, se ku më shketu në televizionin gjerman. Prishi, të, shi, vë, nu, O, ku shef, o shef! Mot. Qa qi nonën. O demokrat, që i bëjnë? Mos u nxe, mos u nxe për punën e madhe, më që s'kam pranu kurrë, më ka sporte tjera, po ai treneri si shkoni këto hiç. Gom, tash na provojmë prap, na provojmë sot sa mos me të bëjmë Marok. Marrim kerrin, shkojmë Suarek se ta ipjo bo Marok, ha? Hojde. A shkoj t'ja kupi kryt për muri? Ku, jo, jo, nuk bën më këtu m'ja kup kryt, këtu nuk jena Suarek. Tu ej, tu më është muti për të njetën, mos. Lëshom, lëshom po du me shku. Ej, që vrem ti, që vrem? Qel ma derën. Që vrem ti, që vrem ti, që vrem? Nuk qelet për ka për mos. Lëshom se pshurë në kerr pasha Mos u boj loz, mos u boj loz. Nuk pshurret njeri në kerr, nuk qelet dera, veç pak. O, në torë, atë të hongë shanë se u qarë dema. O, bre. O, demokrat, sha bojsh? A pa nën kurs O, qumbi po dhëmë se pasha ropt, u qia të Qumbi po dhëmë! Shyqyr, ha kuj? Ha kuj se boll siklet kja. Boll siklet, pa kam mirë se si mësu dhe se më ka ra. Edhe me të kallzu drejtën se s'dojsha me të kallzu para, para, para intervistës me kamerë kështu. Jamesi, Jamesi s'i pagun kurrë tatim shtetit. Kurrë, kurrë, hiç s'ka pagu. A nuk e di pse, nuk e di pse. Nuk e di. Ai tash, tash ai ndoshta ngom. Edhe qëto po ta kallzoj veç ty, mos e bëj të madhe dhe bekrim po shkojmë në shtëpi. Na ndodh ndonjëherë që i marrim aplikantit 80 euro. Ka që i marrim 60 euro. Ka që i marrim edhe 20 euro, 20 euro. Ta qyr, për shembull kur është student, atij studentit unë vetë ja marr shumë më pak. Marr ma pak se o gjyna. A bova ki, ku ta shoh, që punon në post. O, pasha familjen. O, pasha kone kom gjallë, sharrë hima. O, për besa, i qështu dhe s'pe qeti. O, o demokrat, o demokrat, o, o demokrat, qitu, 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 qitu. Ku, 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 sa favorundi ka morë. Interesant, kur, kur o kamera qut nuk muj fort, nuk qilirona, si të nalet kamera, nuk nalna hiq, kallzoj gjithçka kallzoj pasha ropt. Për shembull në Turqi për herë të parë kur na pa çu Xhemali, e pa ta marr vesh për Xhemalin dhe për Emën. E pa të prit liftin, aty kur qe lifti ata të u puthën, i zunëm befasi, i zunëm. Ka një rrogët na qet ka 3 muaj, ka një ka 3 muaj e gjysmë nuk na qet hiç. Po nuk ka be problem, me rëndësi ambasada po funksionon perfekt. Ata njerëz po janë të kënaqur, e ambasadorët janë të lumtur krejt njerëz, a din se për qet punë, një mend më të mirë se krejt. Pasha rob tash, po po kallzon shumë sinqerisht, apo din, a pe ka tron çky qet kamerë me bajt ajo a. Ej, o ti, thuj këtë ujt, apo do me ta qitë lirin për 50 euro orën? Ta them.